Inspektoriati ndërtimor urbanistik kombëtar vijon aksionin për prishjen e ndërtimeve pa leje përgjatë aksit Tepelen Gjirokastër, ku janë shëmbur edhe disa objekte. Sipas përfaqësuesve të këtij institucioni, prishja e objekteve ka filluar pas inspektimit të terrenit, verifikimit të dokumentacionit dhe konstatimit të ndërtimeve të palishme, ndërsa një pjesë e tyre janë bllokuar për inuk, deri në verifikimin e plotë të dokumentacionit të pretenduar. Janë rreth 34 ndërtime pa leje përgjatë aksit Tepelen Gjirokastër, ndërsa vetëm ditën e djeshme janë prishur nga fadromat e inuk të shoqëruara edhe nga forcat e RENEA 15 të tilla. Objektet e kësaj liste janë kryesisht biznese, lokale dhe pika karburanti. Nga punojësit e inuk, mësohet se nuk janë hasur kundërshtime nga pronarët e ndërtesave, të cilët janë lajmëruar më parë për shëmbjen e këtyre godinave. Aksioni i nisur është vijimi ndërhyrjeve të ndërmarra edhe më parë nga inuk, ndërsa do të vazhdojë edhe në ditët në vazhdim, për të shtrirë më tej në qytetin e Gjirokastrës, ku numërohen mbi 300 ndërtime pa leje.